sidomos moshkujt kanë hyrë për ta treguar në pjatë trurin. E pastaj ka njerëz që janë shumë të bukur, po janë të gërditshëm për shkak të trurit budallakav që e kanë, nuk supunon rrota e trurit. Tani un mendoj dhe jam i bindur që do të kemi zhvillime interesante. Pse? Ju po e shihni që drenusha njihet dhe ashtu që ngushtë me Dianën. Për aty kemi disa që vinë nga Skandinavia. Oh. Edhe drenusha ka jetuar në Skandinavi. Në qoftë se këto vazhdojnë lojen e grupacioneve, e në këtë rast edhe Leila që vjen nga Italia, në rast se bëhet grup me shoqen e vet nga Prishtina, do të kenë kjo thot penalizim, unë e tham denim, nga ona e teleshikuzve, nga ona e atyre që do ta... I përmende vetëm banorët që vinë nga Skandinavia dhe... Ajde dhe lele në fute, po banorët që vinë edhe nga Shqipria, nga Tirana, po... Edhe kushdo që aty ka hyrë me qëllimin për të bënë grupacione, i kemi mduket dy gazetarë, kemi artistë, ta duhet çdo njeri ta luaj lojën e vet. Deri me tani, i vetmi që po sillet sikur ai Karaxhozi është burimi. Po. Do të thonë i vetmi që është në lojë ju ka dalë gjithve përballë është burimi.